Pra ne nuk po shpëtojmë dot nga kulti individit, servilët me boj, gjithë ditën, që kur dalin me mëngjes, me rullë, dhe që është më e tmerrshme, dhe brezi i ri, është mëkuar me këtë mënyrë, me këtë formë. Pra, rrugtimi, suksesi është me rullë, duke u servilos. Dhe këtu ka nevoj për një revolucion, po jo revolucionin që thotë Berisha, revolucion mental politik. Do të hapim mendje, se por nuk hapën mendje, nuk ka lidhje mosha. Pra, edhe një mosh, 18, 19 apo 20 vjeç, flet si një veteran lufte, i luftës dytë botërore, që çliroi nga këta lançë që çliroi Shqipërinë. Thotë shoku Enver, thotë, e kupton? Po kjo që ka kjo nisma e Ramës. Ndrojnë verin me Saliu, ndrojnë verin me Ramën, ndrojnë verin me Ilir Metën. Pra, s'ka rëndësi emri, të gjithë këta i rrethojnë kryetarit, të gëzohet kryetari, të buzqeshë kryetari. Do të thënë, këtu tani ngel në dorë të individëve vetë që ngjiten mbi kult, që ta refuzojnë këtë neveri edhe këtë përshtirosje të lëpirjes deri në gjë që duket e vështirë. Nuk e di tani, po kjo është çështje që dëmton shumë mendsinë kolektive edhe na çon në një primitivizëm politik, me thënë drejtën. Dynja, analizojmë pak për shkakun prezantimin e drejtuesve të qarqeve. Partia Demokratike pothuajse ka të njëjtë drejtues qarqe si në kohën e Lulzim Bashës 2021-shin, vetëm me shtimin e Ivi Kasos dhe Eno Bozdos dhe largimin e profesor Mondit e SPAHOS, po pothuajse është e njëjta panoramë. Po. Unë tani për te emrave, duhet të anashkaloj emrat për të bërë pak një ballafaqim më të gjerë se sa emrat. Po. Rama tha që unë tha dhe gjithë njerëzit e tjerë tha që kanë një mandat deputeti dhe më shumë se një mandat deputeti, do të jemi në listën e hapur për të garuar, pra i zbriti gjithë enturazhin e vetë të rëndësishëm politik nën listën e sigurt që ata të punojnë për të prodhuar vota. E kundër të ndodhë në opozitë. Në fakt, kjo duhet ishte në opozitë. Motorët duhet qoheshin ekstrem për të lëshuar energjë elektorale. Në fjesht, në vënd Luan Baçit i pari do tjetë gazbardin, ndërkoj që vet ishe gazi i gjashti. Në regullë pra, problemi është që këta luftojnë gjithë kusht jeti sigurt, ndërkoj që duhet ishte e kundër të. Këta duhet luftonin që të merin vota nga poshtë, jo nga lartë poshtë, po nga poshtë lartë. Pra, duhet e kundër të. Dhe ky është edhe, si me thënë, një lajmë jo i mirë, sepse parashkruan në një farë mënyre edhe humbje në opozitës. Pra, një opozit e cila nuk ka një kaos vërtet, një opozit e cila njerëzit brënda saj, grupet, nuk kanë lënë gjë pa akuzuar njëri tjetrin. Kjo është rivalizusja. Diti të kanë dezur ty, deri më sot që po flasim, në një kaos reale që sot duhet të startoj e opozitës për zgjedhje. Ka vetëm denoncime, cilat i bën dhe media. Ka vetëm denoncime, pa, por nuk dije se çfarë ndodh pas denoncimeve. Pra ne nuk dim kush është ekipi që se Berishën e kemi kryeministër. Pra njerëzit në fund fare e konfirmoi ai që ta. Po njerëzit në fund fare këtë kanë pra. O Edi Ramën ose Sali Berishën, kjo është zgjedhja. Pra o do kthehen tani edhe një herë minus 12 vjet pas minimumi, pra 2013-ën, 13 vjet, 12 vjet, ose do kthehen minus 30 vjet, ose do mbajnë Ramën. Pra kjo është zgjedhja që kanë sot, oferta që kanë. Se këto partitë e tjera që pretendojnë se mund bëjnë dhe ndryshimin, janë parti me 1-2 veta. Këto partitë e reja. Edhe ky grupim i ri i Dashit me Ali Bejën dhe disa deputet? Po pra, nga 1 vet janë këto. Se po ti mbledhësh këta gjithë dhe Dashi votohet aty. Nga këta. Dashi ka vota dhe nuk e dim dhe Dashi vetë sa vota ka. Po bëjmë parti vetëm ne 2 mbetëm. Po pra ndrej, po e bëjmë ne një parti se nuk do të na dali keq ndoshta. Me këtë lloj rumpalle që është bërë këtu nga kjo pikpamje, se ju më thoni Dashi, po kur ka bër LSHK-ja fjala vjen se Dashi është interesant shumë. Flet për hapësira demokratike, flet për kulturën demokratike, po vetë nuk ka bërë zgjedhjet e partive. Nuk dim një numër dysh te Dashi, është vetëm Dashi dhe ca veta duhet jenë. Është dhe krem spahi. Po, në rregull, çka dhe krem, ja, na kujtove se doli dhe kremi nga muzeu i lashtë i politikës së para 20 vjetë.